But pikirish atadobani ta arthmen, that's what we'll do. Pikirish atadobani, ose atadobani, në pyetse, is that what you'll do? Nga, that's what, is that what? Kalon në pyetse, fillon, deb gjusë mundim si a is për para. Pikirish atadobani, gjithmon, ose atadobani, is that what you do? Pa në rast të tila, nuk të... Prandaj nuk është vënë exactly në klapa, sepse si të pyetja të bëni, nuk është se do ekzistonte exactly në fjalin anglisht. Vetëm tek në pjesa e parë që është në të ardhmen, në pohore, aty do ekzistonte. A të bët, was it, ose is that what you did, pra, ose was it what you did, ose is it what you did. Po, normalisht, deri diku do ishin 50 me 50, pavarësisht se bët sepse kemi what you did që është e shkuara, ndërsa pjesë e pare fjalis nuk është se ka shumë rëndësi nëse është në të tashmen apo në të shkuarën. Is that what you did? Was it what you did? Dhe deri diku do thoja që është paksa me përdorur is that, le të themi 60% se sa was it. Këtë bët, is this what you did? Tani, të bëjmë pak dalimin, sepse nxënës e të kam përzakon që this e përdorim pa fund në vënd të that, ndërko që është komplit të kundë të tajnë në anglisht folësit, përdorit that shumë më tepër, se sa this, për që arsye. This në kemi thënë që është kjo për afer, that aja jo për largë. Në momentin që ti thua this kjo për afer, pa kam një palë qelësa që kam afer, them this në numi shumës, ose një qelës, le themi, numi njës, me qënës e është this, e kam afer. Në rast se, ti referohesh një plani që ke aty, ose një plani që shumë i afërt në kohë, ti thua this. Për kontekstet të tila janë këtë gjatë rala, konteksti mi mund shumë është që aji plani që është bërë të bërë para një ore, para dy ore, para një dite, para një muaj. Prandaj, do ishte that 90% e rasteve me përdorur konteksti me mundshëm, se sa this. Në rast një konkret në përthemi këtë bët, këtë gjët që më thatë tani, ose këtë gjët që keni këtu përpara në planet i dhe tjerë. Prandaj është is this what you did. Me zakonshme do ishte is that what you did, pa me that. Ja ku është për një person. He, she is, ose she's here, që kemi marrë dhe të dialogu gjashtëm, he, she is, she's here. Nësën se thonë disa variantit të tjera, nuk im bajmë në konkretisht se qfarë, po besoj se diçka një përthim fjerë për fjalë. Mundoni ti përshtatën pak, të kuptoni pak se qfarë të ngëllon natyrshme në anglisht dhe qfarë jo. Për në momentin që të vjen dikush, ti thua he, she is, ose here, he is, ose she's here, he's here. Ja ku erdhe më në fundë, here you are at last më në fund, ndërsa vetëm last është i fundit, you're here at last, varti tjetër, është pak sa mirë alku i dyti, i pari është më i përdorur. Ja ku erdhi më në fund, here he is at last, here she is at last, nuk është do ketë asë një lojnë ndryshimi. Pra, ja ku erdhi më në fund, ja ku erdhi më në fund a i, është vetëm veta që ndryshonë. Më në fund je këtu, you're here at last, ose erdhem në fund, jo, kam, apo diçka tjetër, nuk e më mëndë konë, këtë ishtë të farë përpërët në Sanskrit, pa mundoni të fiksojë, këto që janë shpreje, që t'ingëlloj natyrshëm, nuk kam më njërë tjetër, veç se ti mësoni përmëndësh, sepse nuk mund të fusë një logikën të një gjetil, është t'ingëlloj natyrshëm dhe ajo do mësohet. Von ishte aji, was he late? Nuk u bë von a i, tek was he late, von ishte a i kishim gjëndje, tani kemi folje të plot. Këtu që themi, didn't he get late, për para mbjemit late, futet get, thamë për të treguar veprim. Von është a i prap gjëndje, is he late, nuk po bëhet von a i, me folje të plot, isn't he getting late, do jetë von, it will be late, për orën. Të mos humbim ko, let's not waste time, let's, ne kemi thënë let us, e kemi parë kryesisht në fjali pohore, ekziston sigurisht dhe në fjali pohore se që që këmë tu, në fjali pyetëse nuk ka përdorim. Kështu që këtu kemi në pohore direkt në pas let's, not, dhe në pas not, sigurisht që folet jetër e plot, kemi thënë gjithmon në infinitive të mrenja e saj. Waste, në nasim konkret, shpërdoroj qoj dëmë, jo me lose, lose time është pasakt. Kemi ko për të umbur, we have time to waste. Nuk kemi ko për të umbur, we don't have time to waste, se që shikoni në klapa, we don't have any time to waste, mund të vendoset, mund të hiqet, any.